Mbi 9 muaj nga tragjedia për një pjesë familjeve nuk ka shpresë. Tërmeti 26 nëntorit shkundi jo vetëm shtëpitë e Thumanës, por dhe plurin që kishte mbuluar ndër vite pa rregullësit në dokumentat e tyre të pronësisë. Nga bashkia Krujës pohohet se problemet me këto dokumenta dhe vështirësit në shpronësime ishin ndër arsyet e vonesës së punimeve për ndërtimin e lagjes së re, pranë fushës së sportit. Në zonë po punohet, për t'u përshtatur projektit të ri, po shemben jo vetëm shtëpitë pabanueshme, por dhe të tjera që nuk ishin pësuar dëmet të rënda. Rasti i tillë është ai besnik Gjucit, i cili duhet boshatis banesën deri të premten. Sot më lajmëruan nga këtu nga komuna, nga njësia administrative, deri të premten duhet largosh gjonat, më thonë. Unë kam kërku vlerë monetare, me atë jam pajtu, jam okay në i farë mënyre në qëse i marë, se në qëse si marë së mund të jem okay. Vetëm pak metra nga kantieri ndërtimit në Thumanë janë të shumë banorët që ende jetojnë në përçadra. Sipas tyre, vetëm pak ditë më parë kanë marrë parat për të ndërtuar vetë ata, ndërtesat e tyre të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Por megjithatë, ka dhe histori të çuditshme, si ajo e familjes Xhixha. Pjestarët e familjes Xhixha kishin ndërtuar shtëpitë në tokën e babait, brenda të njëjtit oborr. Pas tërmetit të nëntorit u zhvendosën në një çadër e më pas u futën në listën e trajtimit me bonus qiraje. Por vetëm një muaj më parë, sipas lirisë së Xhixhës, u zbulua se një pjesë e pronës së tyre figuronte në emër të tjetër kujt, çka e bënte të pamundur përfitimin e rimbursimit apo dhe një banesë të re. Ktu një na shtëpi me del shtet. Një në shpi ndel në emrit Marrem Cacit, një në shpi më figuron në një vend tjetër. Ku jam unë panori Thumanës, 120 vjetë, në emrin në babi tim, janë 260 metra katrore, të regjitru me shpi, me vite dhe gjagjat e mi, tani nuk dalë, unë shkoj e figuroj në knet, në liqej Thumanës. Ma gjeshteti, ku është liqej një Thumanës me shpin time? Në qadra si pas bashkisë Kruj, po qëndrojnë shumë familje të tjera të zonës, pasi druhen të praktisin shtëpit e tyre, edhe pse kanë përfituar nga bonusi i qiras. Ndërsa viti i ri shkollor po afron, problemeve ushtohet dhe mungesa e shkollave, të dëmtuara nga tërmeti dhe mësimi në kushte pandemie në shkollat të tjera. Bashkia thotë se do të paguaj transportin për nxënësit të cilët duhet të zhvillojnë mësim në fshatra të tjera. Por Vitore Pietri thotë se nuk ka përfituar ndihmë për katër fëmijët e saj. E ka mamur rason. E kina pa bon, po tash e kina ma ofër mamur, sin se këto. Ja bon, me qëfar shkon? Me fugon, paguim vetë, 15.000 lek muaj. Një mbledhur disa nxënës, e shkon? Disa nxënës, mbledhur dhe shkojmë bashkë. E kam vajzën e vogël, shkojnë autostradës, e bilin, thotë, mom, nuk mund, unë e për cilë, po kur të lëshojnë, se nuk kina mundësi, du të me punu, se do të kanë. Shkojnë në fush ma murë, dhe ajo se kina pak ma ofër. Thumana ishë ndër zonat më të prekura në tërmeti 26 nëntorit, me shumë jetë të humbura dhe shtëpi të dëmtuara.